Ky serial mundësohet nga sponsor general Abi Bank Vodafone. Kredi për shtëpi duke filluar nga 1% dhe norma interesi fikse deri në 2 vjet. Banka Amerikane e Investimeve. Rrjeti i parë gigabit në Shqipëri. Ready? Vodafone. Falenderojmë për mbështetjen. Sallamerit tona, Bashkia Tiranë, Diplomat Catering, Spar, Fentimans, Frutët të thata Palma, Spitali Amerikan, Spring, Speed Taxi, Qendra Multifunksionale New Generation. Unaza është bler në 6 maj. Që jeta të të shkojë vaj në Tiranë, gjithmonë duhet ta imagjinosh dhe gjithmonë duhet ta jetosh. Nuk rregullohet historia me një të shitur Klajt. As me një e gjete që e gjete Unazën, hajtë martohemi. Ti e hedhur të unë, po e ka për të zojë. Do shivemi në darkë? Po! Kam përshtypjen që nuk jemi prezentuar si që duhet. Zoi Stefani të vjefsha televizionin. Ky është emisioni i ri. Ne serialin do ta bëjmë, do ta çajmë dhe do nxjerrim të gjitha vërtetat e ndyra të Tiranës, do bëjmë namin. Të duam prap. Imagjino. Është shkëlqyer. Një super sal, një super skenë me LED wall-e, me drita, e magjishme, po të them, ku të gjitha këto debatet e njerëzve do të të dashuruar zhvillohen aty. Jeni mirë? Shef. Ishim të tegu, të gjenim të aketët të punë të mira bëna vashavash. Në sa? Gjypin ku të majgjesh, Rominën po të agërmosh, qametin e zhadën i qeleste i gjenë sistem, ma hoqit trurim. Numërin ti me ke? Jo. Ok, pra. Natën. Ej. Që do bësh nesër? Nesër, pita kontrolloj pak agendën. Do zgjohem në mëngjes duke menduar për mbrëm. Aha. Pastaj do hap telefonin, do shikoj, më ka shkruar gjyki Elio. Në drek do shqetsohem, pse s'më ka marr Elio. Dhe në dark, do mërzitem shumë që ose nuk më merë. Pra pas kemi një super busy day, nesër. O, zoti madh, më të merruat, për që bëni këtu? Erdhëm të marrë mi përgjigjemi që kemi akoma Chelsea. E di, e va më falë, më zhidrime. Jo, fare, kaluam një mbrëmje shumë të këndshme bashkë, duke pirë birra. Në heshtje, për 2 orë. Orën e parë, pritëm të mos fillohesh e ti, që ke lënë 2 njërës të presin si loqen lokal. Orën e dytë pastaj nuk i ta i se është shumë me sedër, dhe këshu që unë thjesht duhet ta shoqëroja. O të gdi, unë moj më gjithu i di. Si që të shoqërova ty në televizion, ku më kërkove të bëja skenarin një programi që ureja, si që shoqërova vjerën të ndë në spital, si që të mora ty nga lalëzit tap, të bëra dhe emision, si që të bëra dhe marketing. Të thash më falë, okej? Okay? Më the më falë, ti e kuptove ku duat të dalun? Që e shoqë shumë e mirë? Që jam një debile. Mendova se më në fund kishim një mundësi të artë në dorë, kishim një gjë, kishim një ekip të fortë. Për ti gjithmonë ke parë vetëm vetëm të ndërë. Zemër ndodhi vetëm një herë, okej, edhe unë kam ullje në gjyllet e mija, sepse sigurisht nuk është e thjeshtë që të bësh një reality me jetën të ndërë, më thëmë me këto farë jetë. Por, ne kemi vazhduar dhe kjo është e thjeshtë një rast i izoluar. Jo, zemër, kjo ishte një provë që vërtetojnë që kur ty të vjen diçka më e mirë në shteg,
Lirë gjithë shka me papërgjeshmërinë të madhe. Qa është kjo? Glo, Bledja, shiko mos gjenë landin aty. Dhe i që vëmë? Do ftilohesh një herë një të në tënde? Një herë. Okej, okay, mirë. Ja, këmë keni, jepeni. Ku ishe më vëmë? Duke ngushulluar Klajdin për 20-at. A shi dëshpëruar të dukem? Klajdi është histori e shkuar, ka një një zoje lirë. Dhe ku ngece? Qëtë Elja? Kisha arruar që kisha një motër të vogël. Jena pasha për 10 vite këto kohë. What's up? Pse u ktheve në këtë mund vëndit ti? E para mos e shah, si s'ke pa akoma ca lagje të bronsit. Po ti kisha atë që çdo njeri jeton, ti kisha shtëpinë mes të Manhattanit. Të Stacy-t. Po puna sur kompani? Të miku të Robertit. Po që më ti ka, ti kisha ndrën Amerikanë. Për qa erdhe? Ndrën tuaj, jo ti nën. Erdha because I was not free. Të më thënë, ti le New Yorkun që të vje dhe ti ishe free në këtë vënd. Jo këtu. Këtu. Dua dalë, në mund t'i kim pa gjurë gjithë traviatën t'lutëm. Dua t'i ki diku t'pi diqka të fortë. Ku i këtë në t'arë? E ti një vëndë. Ama në zëjë, ku i fillar i freni këse këngës? Qa jeti me këte Elion tani? Po e di. Është diçka që do vazhdoj, apo është thjesht seks? Nuk është tamam seks. Okej, okay, është seks shumë mirë. Më na tregu pak. Jo, të lutem, ne kurse detajet. Aman, s'na nxive jetën, mos këtë, mos atë, vetëm ti seriali e ke mendjen. Nuk u zën të bëjmë një bisedë normale. Ua, zoj në këtë muhabet, o pi, o çan, o takon njerëz të çmendur. Kur filloi kjo gjë, mendoj se do ishte diçka më normale, më romantike. Mund të shtojmë sa qiri një fishekzjarë të duash ti rrugës. Iris Ball, Lidia ka të drejtë. Po, zonja protagoniste, na thuaj, keni një ankesë tjetër? Jo, por po mendoja, për këtë gjën tonë. Qa ka kjo gjëja jonë? Po mendoja, po sikur ta bënim diçka pak më, nuk e di, profesionale. Me çfarë? Hiqesh ishën e ujtës, të kuptoj. Sikur ta bërim diçka pak më televizive. Ua, sa qef në televizion. Se dhe ti isë u lëve me atë kamerën të ndë qyryke. Kategorikisht në televizion jo, kjo gjëja do shkatroj me një herë. Është vetën 15 minuta me qa do e mbushësh për televizion. Ua, po mund të mbushëm në një, se di, rëfim vipash. Ose ua, që goca të gjithë dashur një dalë. Ua, fusim dhe balet. Kjo është tuaj që së ndajet zemra në televizion dhe kaq. Nuk ka lidhje, unë e bëj për të dyja ne, pasaj aty e kemi pagesën të sigurt. Lekë këto vinë, sponsorat sa po vinë dhe poshtohen. Ti thjesht thuaj që nuk e do këtë gjithë dhe kaqë. E, duhet të thëmë diçka. Unë njohë këto vëndin. Në vërtet? Është ai vëndi që gjyret ai serial që më zgjoftë. Pra, se zbulova unë. Futemi? Prit njërë. Qa ka? Një që avarja, futemi. Ua, wow, Jenny! Qo ka më shpirt? Qiko pak, mi kjo paska qenë fare, mi jamon gjitha zojt kjo! E, to pojt nami në sërin tjetër, e ndjej! E pike e zezë. Nësë ka blot një, kjo dy. Patë heterobion dhe shtu e. Këtu s'ka ndo një seleksion të madhë pjesh, për më përqenë së shra.
edhe kaca robë të çuditshëm që më kujtoi kafe back at the village. It's cozy, huh? I rahat shumë nëse pi. Ah, sini, që do mërëni se ne po e mbyllim pak. Gjini, lëri të ri sa të duan kje. Oh, Amerikani. Si e? Elio, mirë. Elio. Si e kalon, mirë. Ty, ku të kam pa? Hm? Vjen shpesh këtu ti? Jo, në fakt, hera parë. Me di më gjarë me dikë pra ndaj. Një Johnny për ty, po? Banë mund, thanks. Ti? Një Smirnoff me limon, shumë vodka, pak limon. Hale, zetë për vla, goca që pinë, bravo. Gjeni, që do të bëj që të kam siguru, sepse nuk e ke ide se si do fluturoje, Dani. Do fluturoje rroka pjetëti nga këtu. Klientët do rrinë sa ti doj trapi që të rrinë. Dëgjove këtu? Sa ti doj trapi. Edhe di pse? Që unë do të paguaj ty atë 80.100 e qelbur, ty që nuk dalon do të makjato nga kapuqino. Ne kuptove të? Mirë, po, ajo me atë... Ue, varë, këtë më fletë, pusho! Ti mos u prezanto më njerëzve si lesbike. Prezanto u si e trash. Kush lesbike këtu? Ja, dy të trash atani. Ti lesbike? Po. Ty të pëlqejnë? Po, femrat shumë. Ti si më shoqe bashkë? Zemra, në që fëse dhe ishtë më shoqe, do të kisha fluturu ty me gjithë gjenetit dhe dojnë nga jeta ime, se më keni qarë drasat. Të thash gjë për takimin se kam vendosur akoma, nuk jam e sigur, pëtëm për e mendoj. Ti e di kushta dhaj den për serialin? Ti, normale, e që po theve shumë të apet pak më profesionale. Quiz, balet dhe vipa, ka një ide dhe pronare sa po të tua? Jo, Bledi skena... është drejtori programacionit. Bledi skenaristi? Bledi skenaristi, që ka 20 vjetë që riciklon të një të gjëra. A i që merë vipa, dhe i vë të këndojnë. Pastaj merr vipat, dhe i vetë kërcejnë. Merr vipat, i fut një konkurs gatimi, dhe të nesërmen vipat ha njëri tjetrin se s'kam ta bëjnë më. E kuptoj që do t'u ashtë ardhme ashtë, po Shqipëria është akoma mbrapa, njerëzit shkojnë akoma televizor. Një pyetje. Me që bletë skenaristi ka këti idejnë gjeniale. Unë që do bërë të? Se ke menduar këtë, apo jo? Normalisht në ndonë vetëm për bëthëm tënde. O goca po bëllë të latë nam, gritë gjithë palati në këmë. Ti do e shkrau imediat. Zari yt me një fjallë. Së më habit fare me që kam qënë zari më të stimet bukur për 25 vjetë me rravë. Gjen, dëgjo, vazhdo ti se i regulojnë gjërat, okej? Okej. E, Gjen, më falë që të tash e je trash, nuk e më ndoj, okej? Ska problem. Dhe më falë sepse nuk e dija e që ajo nuk e dinte që ti... Nuk është fa jo, të fajnë e kam vetë, i putemi mu habiti pa bere qetë. Pa bere qetë, po ajo më duke se ranë koma. E? Natën. Undava nga Klajde. Sa bita ndodhë? Kja, se di se si. Më duket vetja si e kultore. E bëra gjithat luft edhe në fund e ti qa doli, që aji do në të akoma ishën. Ishën? Po, kishte njërën, kishën shumë ko bashkë. Anazën e kishte bler për atë. Ke njërë Klajdi në rezik tani është duke shkuar t'i propozoja saj. Dhe ti mendon sa jo do këtë që? Atëherë, vëllai im që jeton në një univers paralel.
Zoe e ka emrin ishe dashur e ti, e cila tashmë po bën një serial në YouTube që ka miliona klikime, i gjithi dedikuar Clyde-it. Po përfshiu dhe mua dhe u bën nami. Unë natyrisht dola kurva që i mori dashurin. Ky vendi këtu ku mësohet ti mua sot, është vendi që xhirohet gjithçka. Gjithta janë personazhe dhe çdo njeri që hyn e del bëhet automatikisht personazh, të cilin ajo e përdor për të çmendur Clyde-in. Dalim me xhiro, nuk kam nevojë për ajër. Jo. Pse po filmoj? Luna, të të vi turp. Zoe nuk mund të kishte një shans për të shkatrove gjithçka. What the hell just happened? Dhe gjova. Morën gjithë Shqipëria. I'm sorry you got involved in all of this. Mos jam. Iris, Iris, të lutem më dëgjo. Iris, të lutem më dëgjo vetëm pak. Okej. Okej. Do t'alo televizionin, marrë për sipër dhe zemrën e timeti, jam shumë okej. Vetëm ty nuk dua të të mbas, dhe di shumë mirë me sa dëshirë po e bënë gjithë këta. Kam vetëm një pyetje, çfarë do bëj më? Qërë të thëmë unë, kërë vetëm e gjithë që më intereson të anje është e Elio, dhe atë nuk dua të andaj më asë një. Ti ke shumë të drejtë. Kjo gjë u nisë komplet gabim që në fillim. Vari trapin investimit tim, kamera së thyrë, mira njerëzve që u investuan, varja gjithave. Jo, Iris e ke shumë gabim. Po, Zoe, ashtu është fiks. Gjithjet ajo të ashtu është. E ke marrë gjithçka me lehtësinë më të madhe, me papërgjeshmërinë më të madhe. More lehtë emisionin që kishe, more lehtë lidhjen tënde, more lehtë serialin dhe... Ku je tani? Kush je ti tani? O, këta e dikin se po merë landi. Po merë ako. Po që keni moj? Që ti themë nga ti tani? Pse jam rrugën në këtë orë? Qave të trapin me gjithë landin. Ua, dy muaj pa ikur të kishë laqit, ja shiko që ndodhë. Ti, si kur të ikësh në Londrë njërë të sjarosh të gënjeshtrën e madhe që po jeton, mirë do bëje. Qa thot ajo me? Po i kitë fle. Po ti vërtet me ndonë që landi më mashtronë mu? Po, me sa duke sot i risi, po i thot gjëra ta mamë. Me tu cu